të thënë që ai që na ka bërë bashk me gocat përveç se klubit, pjesës së kapelës e MCC-s, ka qenë dhe projekti i Londrës për lançimin e librit Planifiko me Lidën, ajo që na ka bërë ne të trejave, të katërtave bashk. Mundova shumë të futesh aty kapja para se të thoshit ato fjalit e thjeshta që më thoni ju për veten tuaj, por gjithsesi unë do doja vetëm një gjë të vogël, goca, se cila nga ju flet, cili është klienti që ju keni aty përballë dhe që doni të flisni, doni të drejtoheni, sepse duke qenë ju në treg, jeta e shumë prej nesh bëhet shumë e mirë prej jush. E para dhe në çfarë emri është biznesi juaj, në të cilin ne duam ta ndjekim, ta kërkojmë. Një fjala ka shumë fuqi, sepse në fillim ishte fjala. Book Kur fillon? publishing, Okay. book published, Auguste Yes. da Thoma. Good. ATA. Perfect. Esti, what about you? ST branding, of course. ST branding. Okay, Teota, e njëta pyetje për. Është eliksir estetik dhe ka të bëjë holistic approach to skin health and beauty. Shkëlqyer. Edhe njerëzit të gjenë, mund t'i japësh një adresë, pak a shumë t'i jetë e zona qendrore, me fair. Është në Mayfair, është shumë afër, 2 minuta nga Barnes Square. Por dhe me të tjera që në mbështesin, është Dolora që në ndjek, është Eva, edhe është dhe Tea, të cilat realisht janë persona cilët me mishën e shpirt janë të përfshirë në gjithçka që ne po bëjmë dhe unë besoj që janë në anën e ndërtimit të, unë besoj të freelancer, as a freelancer, pra të portofolit të tyre si freelancer, por kjo është një gjë e cila në mënyrë të vazhdueshme besoj unë është do ndërtoj dhe do ndërtoj sepse siç bëjmë ne do të bëjmë ato me të tjerë. Tek eventi që ne kemi në Londër dhe eventi do bëhet in person, pra bëhet fizikisht, aty takohemi me klientët që ne kemi në vazhdim, që janë prej këtej që kanë mbajtur atje, janë me klientë të tjerë potencial, janë me miqe, me shokë që do të jenë atje. Të ftuar janë dhe shumë njerëz të tjerë të cilët mban duhet tani në një farë mënyrë të bëj gjithmonë atë që bëjmë me kapelën këtu që duhet vinë njerëz që kanë interes, do të thënë që është interesi për temën tonë. Dhe tema jonë është ndarja e koncepteve nga libri Planifiko me Lidhën, i cili është përkthyer tashmë dhe është botuar dhe në anglisht Plan with Elida. Dhe nëse dhe i pari ai në shqip është në audio, edhe ky dyti kur ne jemi aty do të jetë në audio dhe do të jetë i uploaduar në faqen time që është tek Elida Mota MCC Books. Gjithet kollaj fare. Ne kemi në Londër vetë datën 10 dhe adresën në shkollë ta shkruajnë më njëherë gocat aty sepse unë nuk e mbaj më gjithë ishte Gaia, okay? Cili është i pres shqiptar? Fare, përball National Museum. Just komentar, ka ne kështë të qëndër. Të gjithë të kolla kolla i farë. Oke, brënda kësaj a këti turi që po bëjmë, duam ku do që vemi të ndajmë konceptet tona. Pra, në parim, është shumë e kolla të tuar dikujt që ti është blenë librin, të shko, ose mund të adigjosh, dhe në audio që mund të adigjosh për 6 orë, ndërko që jenë makina, më të tjetër. Ajo që ne duam të bëjmë është të kemi mundësi në gjatë rrugës që ne bëjmë shpalljen e botimit të librit dhe në anglisht dhe hapin e duam që sa më shumë njerëz të kenë mundësi të përdorin nga këto koncepte. Dhe për këtë arsye ne kemi bërë një plan që në datën 3 maj ne kemi një webinar i cili është shpallur gjithandej. Ne duam ta bëjmë dhe parimet kryesore që do të diskutojmë atje është shtëpia në tokë dhe autostrada. Arsyeja pse i them këto është dhe për këtë do flas pak më në gjerësi kur jemi në webinar. Arsyeja është sepse unë besoj për sa kohë ne jemi të tërë kur jemi në udhkryqje në karrierë, që do thotë ikim nga një vend dhe në një vend tjetër, në rastin e atyre që janë në Londër, në rastin e atyre që janë në Tiranë, ata që kanë ardhur në qytet, kanë ardhur në kryeqytet, me vështirësitë që gjenden, nuk janë kaq të vogla. Ajo që unë kam kuptuar, dhe kjo vjen nga ore të tëra coaching, të disa njerëzve që kur vinë, nuk din ku e kanë të keqen, nuk din ku kanë ngecur. Edhe për, apo të them edhe këtë që unë shof mbi 80% të atyre që janë larguar kone fundit, kur unë të them kone fundit dhe shëtërimit e fundit,
dhe gozat më njohin që unë ngordh për statistika, mbi 80% e tyre nuk kanë ikur ose të mirë, mirë menduar ku do shkojnë, që do të thotë do vete dhe do të bëj këtë gjë, e di që do të vuaj në këtë periudhë, nuk e di çfarë del për këtë gjë, sepse është gjithmonë fati i emigrantit, mund të jetë larg, mund të jetë poshtë fillim. Por planifikimi nuk është dhe e dyta, shumë për tyre largohen sepse they are bored here. Pra ndihen të bezdisur sepse nuk shikojnë një kafë zhvillimi, nuk din ku do të shkojnë, cili është hapi tjetër. Dhe pastaj gjenden që shumë për tyre ku shkojnë atje, kërcënimet më të mëdha i kanë në rrethin familjar, sepse familjet pësojnë një tronditje shumë të madhe. Godinet më të mëdha i kanë në aspektin profesional, sepse do duhet të fillojnë një nivel që shumica e tyre kanë marrë për grantin që mund të ishte një bank që i trajtonin edhe si zotërinj, domethënë që nuk bënin më gjërat bazike, por bënin sa gjëra të larta dhe ku të shkojnë aty patjetër të bëjnë këtë gjë. Pra, ajo që ne do flasim është çdo të thotë të futemi tek shtëpia në tokë. Cilat janë lidhja që ne i bëjmë midis vlerave me cilën ne jemi lindur dhe jemi ndërtuar dhe jetës. Si mund të jetojmë këto vlera, si mund të jetojmë? Dhe kur them vlera janë pikërisht ajo sëra atyre gjërave të cilat janë pa negocueshme për ne. Si mund të jetojmë? Dhe pastaj brenda kësaj do flasim për autostradën. Dhe çdo thotë të futesh autostradë. Këtyre mund të gjendet në një situatë që nuk është shumë e dëshiruar ose kanë arritur të bëjnë diçka, por nuk është ajo që kanë dëshiruar, ose që është në rastin më të madh të gjërave është që nuk e themi, po nuk jam e kënaqur, po dua patjetër të mësoj se si ta bëj këtë gjë. Nga ana tjetër janë gjithashtu shqiptar që hyjnë tek pjesa e atyre profesionistëve, të cilët për shkak se nuk kanë gjetur veten e tyre, janë që po përpiqen me çdo kusht të mësojnë, edhe nëse do t'ikim në mendje të planifikuar të mëndshëm. Ose çdo kush edhe brenda territorit të Shqipërisë që është kurioz të mësoj diçka rreth 12 parimeve dhe principeve të Elidës, të mësuara siç ajo thot the hard way. Le të themi që në nëna do isha duke thyer Turin, që kemi thyer Turin, kaq duke thyer Turin. Diçka do ta përfitoni dhe do ta kuptoni gjatë këtij webinari. Dhe duhet të kenë ata persona që të marrin pjesë në webinar një laps dhe një letër si gjithmonë. Okay, absolutisht. Kemi shumë laps dhe letër. Për të mirën e tyre, besoj që po. Edhe mendimi im është për secili e dyve, edhe nëse do të futet pak dhe shikojt një faqe, a mund të gjej edhe shtin në tokë që unë flas. Dhe nëse ta ketë përpara, është do fitoj kohë për veten e vet. Objektivi që ne kemi është që nga webinari në matin që ne do bëjmë, ne duam mbi 70% e personave që do të vinë atje, kur të dalin atje, të jenë më mençurisht të përgatitur për hapin tjetër në karrierë, edhe nëse ky është për t'ikur në Shqipëri. Pra, kjo është pak a shumë se po e bëjmë webinarin. Dhe webinari parimisht ishte menduar të bëjmë vetëm për ata që janë në Londër, pastaj siç e thash, për shkak të këtyre statistikave, jam e bindur që ne do ndihmojmë shumë persona të tjerë, të cilët për një arsye apo për një tjetër e shohin që arti aty nuk është në Shqipëri. Nuk e di në ka kuptim kjo, nuk është se jam duke thënë që të shkojmë mos shkojmë, është një zgjedhje personale. Edhe nëse ne do ikim dhe duhet të bëjmë këtë gjë në Shqipëri, ne kanë bërë ata që kanë ikur, kanë bërë mërgata. Pra unë e di që kushdo që ikën nga ne e ka syrin mbrapa, sepse ndihmon, sepse do të bëj. Dhe pikërisht një nga gjërat që ne do bëjmë te takimi live, te takimi fizik që do bëjmë në Lotër është me vajzat kemi rënë dakord që një treta do të jetë një kaos sociale e cila sigurisht do të jetë mësimore, që do të jetë për rastin e Lotrës, por ne duam që të kemi mundësi që të organizohemi që kushdo që është atje të rëmbej kauza dhe të ndihmojë në Shqipëri. Po do përpiqem me çdo kush në fakt ti bën që zuhet ikën, po kush jam unë ta them këtë gjë. Arsyet edhe motivet, që njerëzit mund të largohen, mund të kthehen, pra sot jemi në një botë kaq
globale, janë eksperienca të cilat disa vende t'i japin, disa jo. Po si të ke thënë Elida, shumë e vërtet, kjo që nuk është se ka dimensione, se limite ku njerëzit punojnë edhe jetojnë. Pra mund të jetosh fizikisht diku dhe mund të punosh totalisht në një vend tjetër, sikurse ka shumë mundi shumë raste në Shqipëri, shumë raste në Shqipëri. Të cilët punojnë shumë mirë dhe fitojnë shumë para, se është bërë një motiv, fitimi i parave është bërë një motiv shumë i rëndësishëm, edhe nuk është keq, është mirë, duke punu kudo në përbot. Kështu që tani nuk ka më, sidomos me zhvillimin e teknologjisë, sidomos me gjithë network lidhjet, problemi është si ti e vendos, pra... mua më rezonojnë shumë ato tre lirit që ti Elida i përmend principe, pra sa një veten, sa si pranon veten, ashtu si që e, dhe duke pa ato gjitha ato strength, ato aftësitë tuja, duke par ato pikat e tuja të forta, you can stand out, pra si mund të dalësh dhe të zgjedhësh më pas, se me këtë punosh, pra ti je i lirë dhe mund të zgjedhësh me këtë punosh, dhe mos kesh gjatë gjithë kohës në këtë ndjesinë e për të mbijetuar. Pra ti bësh gjërat me një çdo lloj vendimi që merr, ti je e bindur, pra të mos ta bësh nën presion, po ti je i përgatitur, po kjo do një lloj përgatitje paraprake dhe të menduar. Dhe kjo është ajo që në fakt un librin për të plotësu pak Agustelën, kam pas fatin e mirë që ta lexoj pjesën sa edhe përpara se të botohet, librin në shqip. Nuk kam lexuar akoma librin në anglisht, ndoshta kush e di sa kritik. Apo jo Agustel, do jem apo jo? Po, në këtë edhe dhe kam pas të, pra edhe nga trajnime që kemi bërë pjesë za të parimeve, edhe është ndryshe nga librat, unë kam lexuar 10 ose 100 libra, më them për pjesën e zhvillimit tim profesional, dhe mund të them që është një nga ato libra që të duhet vërtet lapse letër, dhe është si për bash me një workbook, pra ti e merë dhe plotëson edhe mund të ndjekësh edhe hap pas hapi ti ke veprime, pra bën veprime, nuk është si një budhë që për momentin të injekton sa të motivon edhe pastaj bie, pra janë Elida në fakt ka qenë një nga gjërat që më shpesh herë në trajnimin që kam pas me Elidën, ka qenë shumë brutally sincere, po është duke qenë shumë i sinqert me veten, sidomos me persona që janë super optimista ose super, le të themi, është mirë si në është lartë, po mos jesh grounded me realiste dhe me këm tokë. Kështu që ndimon shumë, ndimon duke plotësu të gjitha ato ushtrimet, pra është me ushtrime, dhe rastet, shembujt, oh, I love them, se janë rastet të cilët unë i njo, dhe kur i lexoj edhe lidh historinë e këtyre personave, që këtu mund përmend Erali, mund përmend John Steele, mund përmend pra shumë persona, Stelën, persona të cilët unë i kam njo realisht nga afër edhe më vërtet kanë shkëlqy në një kohë shumë shkurtër, dhe këto janë ato rezultate që secili do doj të di. Do thoja që në webinar në fakt do kenë përgjigje për shumë pyetje që ndoshta i kanë për momentin mund të shkojnë në mendje dhe nuk e di nëse janë pyetje apo konstatime apo konfirmime. Kështu që do i ftoja që gjithë të jenë në webinar edhe do ta kuptojnë le të themi ku qëndrojnë dhe ku kanë nevojë në të njëjtën kohë të zhvillohen më tej në karrierën e tyre, të dinë ku qëndrojnë edhe ku mund të shkojnë edhe çfarë mundësish ka. Në lidhe me promovimin, por në njëtën kohë edhe takimin në Londër, në fakt me Teutën kemi pas disa diskutime, kishim një plan që të takoheshim, u taku me mikeshat e tjera, të cilat bisedume dhe folën pak se të do ndodha atë ditë
Dhe do tjetë, kam përshtypjen se do tjetë një nga të ditët me shumë emocion, se ndryshe nga gjitha takimet të cilat ne i kemi organizu në Shqiprin, Tiran, kjo është special edition, of course, Kapela në Londër, është special edition, edhe më pas në Gjermani. Me Suilën, dhe ku ka qenë objektivi që çdo kapelë është krahasohet me kapelën e kaluar dhe do të jetë shumë më mirë nga ajo. Kështu që ne duhet të kalojmë shumë, do të thënë keni lënë shumë gjëra të bukura këtu që do duhet i kalojmë kur vim atje. Po kjo është sfiduese, do të thënë kur ti bën këtë edhe po diskutonim hera e fundit e certifikimit, ishte, do të thënë ndërkohë që e pash pas disa muajsh, tash wow, ka qenë perfect. Kështu që do na duhet punojmë akoma më shumë. Po, dhe unë besoj që po, Teuta nuk dëgjohesh, mund të dëgjohemi. Okay. Po thoja që ajo është rritje, kur del nga comfort zone dhe bën më shumë. Se kur bën gjithmonë të njëjtën gjë, Ne besoj që e para fare ne vemi atje të kënaqemi vetë, edhe vemi atje dhe dalim, unë dal gjithmonë më pasuruar. Edhe është një gjë që unë e jap që të sqarojmë, është një gjë që unë e duroj atë ditë. Dhe me thënë, kushdo që do të vijë atje është i ftuar. Kështu që nuk është në çdo kapel, dhe kjo është gjëja që unë dua shumë pak të jap mbrapsh tek ata që kanë hedhur edhe 1 euro në biznesin tim. Pra, nuk e kam që pasurojmë në këtë drejtim. Mund të ketë që atje vinë klientë rinj dhe ata janë të interesuar dhe më mbrapa mund të kthehen në klient potencial. Por nuk është ky qëllimi. Qëllimi është të shkojmë dhe të kënaqim dhe të mësojmë. Edhe un kam idenë që ju të dyja keni bërë një plan se çfarë do të bëhet atë ditë. Mund të zbuloni një ose dy gjëra të vogla për ne të tjerë? Unë mund të zbuloj pjesën e lojrave. My favorite okay. part. Jo shumë, okay. Të lutem. Okej. Okay. Unë kam idenë që unë kam marrë ato props si të duheshin. Një sekondë i tregoj. Vetëm të bëjmë një double check e Lida nëse për mos t'i harruar. Që që urdhri është urdhat, disa të lodrat e tuaj të e ndati. Okej, okay, Teut, ke në një që do të shtosh? Gocat i mbuluar të gjitha. Ti e the hostess, ti e... Qa që e tare që përët hostess? Si ti e në nëshu? Nikoqyria. Nikoqyria. Bra. Nikoqyria dhe mixed free press. The hostess with the mostess. Okej, as well. Dhe unë me zi pres të shopim biznesin të, dhe me zi pres që dalja tjetër e radhës tjetë dega jote në Shqipëri. Me zi pres të kemi degën tënde në Shqipëri. Ajo është hapi tjetër. Ajo është hapi tjetër. Sigurisht. Ti e di që më marrë me nga dalë. Okej, kjo nga dalë është që në sa e thetja, të fjallë në fakt me treja në vajti që të kukë shumë. Ajte, ajte. Është okej. Gusa, një fjallë i të fundit dhe mbyllim. Një fjalë të fundit që po të lutem. Prapë në vëmendje të datës 3 maj, e cila është më shpejt për kudo që ka interes dhe nuk është regjistruar, mjafton të futet tek Instagrami Elida Motro, MCC, Emi Coaching and Consulting, dhe në linkun në bio, sa po e shtypin, shfaqet direkt linku ku mund të regjistrohen. Ose në qënë se ju duket e komplikuar, ju lutem na shkruani dhe do ju adrëgoj me njëherë linkun për të regjistruar në webinar. Ka që kisha? Poja për këdo që është në Londër, të na kontaktoi mua dhe te utës për t'i mundësuar një ftesë, si sa edhe Lida, numri do t'jeti kufizuar, do t'jen personat të cilët me vërte, janë në të njëjtin mindset edhe vendosin të njëjtën kapele që vendosim gjithë ne dhe është ai i suksesit. Të shkruajnë ndoshta edhe nëpërmjet mund të shkruajnë edhe Agostelës ose ne drejt për drejt ose në gjitha rrjetet e MCC. Edhe mund t'i japim më shumë informacione për ftesën, për vendin. Po, do i këshilloja edhe për webinarin, se mund të marrin një ide shumë të mirë se çfarë do trajtohet, çfarë trajton libri edhe që do flasim atë edhe në kapelen e Londrës. Ajo që unë do t'ju thoja dhe gjithve është investimi në vete është gjëja më e rëndësishme. Dhe
investimin edhe të parën një herë. Absolutisht. Unë me të vërtet besoj që ky event është një event për të mos u humbur, sepse janë janë shumë që punojnë në veten dhe janë shumë pak ata që realisht ato evente që realisht bëjnë një ndryshim tek ty. Janë shumë pak ato evente që janë kanë esencë rather than fjalë. Kështu që me të vërtet do të thosha, se dikush këtu është që ka një të njohur në Londër, që ju mendone që është ose në kryq të një karriere, pra nuk po kap dhëtë vetën, se diku do shkojë që fa do bënë, ose që ka frikë se do duhet të kthehet, pavarësisht që nga dokumentat është në regull, por që nuk po kap vetën dhe ka frikë nga varfëria, nga dështimi, ju lutem të qojnë një lingje tona, dhe i thonë të na kontaktojnë, por askush nuk duam të premtoj. Kjo vërtet është dhurat, pra kush do vi do tjetë që vjen dhurat, pra nuk ka për të paguar asgjë, por ne duan vim persona të cilët pas këti takimi do duan të zhvillohen. Pra do të marrin dhe tyre, nuk është e thëmë me mua, me këdo, por do duhet të dalin dhe duan pikërisht ta persona. Arsye pse a themër, sepse tashmë ka marrë mbi 15 linqe dhe persona që më kanë shkruar, dhe ne nuk kemi atë jasë për të reguluar njëri nga me dokumenta, nuk kemi atë jasë për të treguar çfarë ndodh kur dikush ka këtë problem, sepse nuk është ekspertiza jo, ati vërtet do kemi dikë nga ambasada që do të vi sepse në nderon, që do të vi është në zonjë, por kjo s'ka të bifare me çfarë jemi në aty. Ajo që unë e thash është po, mund t'ju lini një takim me atat ambasadës, po këto bërën takimet gjithmonë më vetë, po të lidhene. Nga në atitë kemi ftuar disa nga organizatat që janë në të më me zë në Londër, që prap unë mendoj dhe ku kam fol me ata, në disa prej tyre më në them është që kam parë, të me thënë, kam kërkuar fort të gjithë atë esencën që thotë Uta. Kështu që e kuptoj që shumë njerëz mund të kenë ca vështirësi, çfarë janë që kanë të bëjnë me këto që ne folëm, ju lutem mos hezitoni, çoni link se ju thoni njerëzve të na lidhen. Por pjesët e tjera mendoj që ne nuk i bëjmë dot. Pra, nuk duhet ndihet askush i nuk po premtojmë gjëra që ne nuk i bëjmë. Ne bëjmë vetëm kaq. Ne dy thonjmë vetëm. Ja. Këtë që bëjmë ne nuk e bën njëri. Këtë që bëjmë ne nuk e bën njëri. Ama gjërat e tjera këto nuk dimë ti bëjmë. Prandaj nëse ata që na njohin, keni njerëz që doni të ndihmoni, ju lutem lidheni me gocat tu dhe njësoj funksionon të gjitha. Okej, unë dua të falenderoj ato që kemi pas kuintave, prap Dolorën e Dontën. Okej? Edhe goca shumë e bekuar që kam në skuadër, jam shumë e bindur që këtë do t'jetë një eksperiencë për ne shumë e mirë, do t'jetë një milestone për se cilën nga ne, edhe besoj që do t'kemi një post webinar, që okej, do t'oni u të tani në aktualita, po do t'a kemi dhe një post, dhe do flasim dhe do themi qëfar kemi arritur, qëfar mendojnë që mund t'i bëmë mirë, cilat janë gjyra që ne pushim kompanit tona të esim për para, edhe sepse ajo që unë besoj ne bëhemi, ne bëjemi më të zonjat, kur në krah kemi partnerë dhe bashkëpunëtorë që janë më të mirë nga ne, se cili në fushën e vetë. Dhe kjo është, mendoj unë, një nga gjërat që unë kam mësuar një dhe që jam shumë e bekuar. Okej, e mbyllim këtu? E mbyllim, kënaqësi. Natë mirë, gjithë mirë, edhe do flasim prapë, mirëpafshim.